FIFA ka njësur hetime ndaj skuadrës së Serbis në lidhje me incidente e të registruara për gjatë për baljes me Zvitrën. Si pas asaj që ka raportojnë media ndërkomptare, hetimet janë hapur ndaj Federatës Serbet të futbolit. Në këtë rast, bëhet fjal për nenin 12 që në ngupton siljet e gabuar atë lojtarve dhe zyrtarve, nenin 13 diskriminimin dhe atë numër 16, rendi dhe siguria e ndeshjes. Në qendrë të hetimeve është dhe trajneri kësaj skuadre Dragan Stojkovic, i cilë ës Përbalja me Serbis dhe Zvicës pati nerva dhe gjak në zetësi të futbolizve, ku nuk munguan asë për plasjet, njëri prej tyre ishte dhe granit gjak ndaj të cilit u pohua se do të hetohej. Disa orë më pas, qeveria botrore e futbolit konfirmoj se nuk kas një shkelje nga mes fushori arsenalit. Ndeshja luajtu në stadiumi 974 u karakterizua nga disa episode, duke nisu që nga ndalimi simboleve komptare, flamujve ku dhe i tek i tifozes nga impjati sportiv në fjalë.